është zvogëluar me rreth 200 hektar harta e tokave të përmbytura në bashkinë Shkodër. Aktualisht janë rreth 2100 hektar toke përmbytur, kryesisht në njësinë administrative Ana Amali Dedajç. Në raportin e bërë publik nga bashkia Shkodër bëhet me dije se kuota në Lumin Drin është rreth 6.30 metër nga 7.50 që është maksimumi, ndërsa kuota në Liçinin e Shkodrës shënon 8.78 metër, 8 cm mbi nivelin maksimal. Në njësinë administrative Ana Amalit vijojnë të jenë të përmbytura rreth 1200 hektar tokë. Sipasoj rruga e Obotit është e kalueshme vetëm me mjetet e ushtrisë, pasi niveli i ujit arrin në 70 cm. Ujësjellë si Oblika 1 dhe Oblika 2 vijojnë të jenë jashtë funksionit. Në njësinë administrative Dajç, rruga Dara Gjaxhirç vijon të jetë bllokuar në vendin e quajtur Urrelat, pasi uji arrin në nivelin 70 cm. Në këtë zonë, sipërfaqja e tokave të përmbytura vlerësohet në 700 hektar. Toka nën pushtetin e ujit ka dhe në njësinë administrative Bërdicë me rreth 700 hektar dhe në njësinë administrative Velipoj me rreth 150 hektar.